Rikonstruimi i qeverisë po hyn në fazën e parë dhe përveç ndryshimeve ministrore, ky operacion përfshin edhe emërime të reja në eshallonin e tretë të qeverisë. Zëvendës sekretari i qeverisë Hasim Murtezani ka bërë të ditur se drejtoria për siguri të informatave të klasifikuara për herë të parë do të udhëhiqet nga një kuadër shqiptar. Florim Jaja është emëruar drejtor i ri, duke zëvendësuar Stojan Slaveskin. Murtezani e ka cilësuar këtë emërim si historik. Historike, drejtoria për siguri të informatave të klasifikuara për herë të parë do të udhëhiqet nga kuadër shqiptar. Urime Florim Jaja. Ndryshime ka edhe në Agjencinë për Mbrojtjen e të Dhënave Personale. I meraliu nga Partia Demokratike Shqiptare është shkarkuar dhe në vend të tij, qeveria ka vendosur që këtë post t'ia besojë Akil Fetajit. E pas emërimit, Fetaj ka deklaruar se do ta ushtrojë funksionin me ndershmëri, profesionalizëm dhe transparencë në mbrojtje të privatësisë së qytetarëve. Ky besim është një obligim i madh për të punuar me ndershmëri, profesionalizëm dhe transparencë në mbrojtje të privatësisë dhe të drejtave të qytetarëve. Me përgjegjësi të plotë dhe përkushtim pranoj detyrën si drejtori i Agjencisë për Mbrojtjen e të Dhënave Personale. Këto janë vetëm hapat e parë të rikonstruimit. Më 24 dhjetor pritet shkarkimi Orhan Murtezanit dhe emërimi Bekim Sali si zëvendës kryeministër dhe ministër i eurointegrimeve, si dhe i Muhamet Hoxhës si ministër i ambientit. Në vijim, qeveria pritet të emërojë edhe drejtor të tjerë në pozitat e liruara nga ish drejtues që tashmë janë zgjedhur kryetar komunash.